Projektet e reja të rrugëve në qytetin e Durrësit dhe më të rëndësishmi në vend pas Tiranës zyrtare janë krijuar pa parkime dhe këtë shqetësim e hasim të gjithë çdo ditë. E ndërsa qyteti zjerohet dhe qytetarët kanë më shumë nevoja për të lëvizur, për të barkuar mjetin duhet të mentohesh dy herë. Në të përditshmen shihet qartë se mundësit për të parkuar janë fare të vogla. Në këto kushte, mjetet parkohen si munden dhe ku munden. Veçanërisht në rrugët brenda lagjeve, parkimet zënë dhe hapësirat e dedikuara për këmbësorët. Kamra e Adrianet ndoqi këtë problematik në një ditë të zakonshme, ku shihet qartë se si janë parkuar mjetet. Pamjet janë fokusuar në rrugët dytësore të sheshit pran Vera, pas spitalit të qytetit dhe pran stadiumit. Qytetarët shihet të ecin me vështirësi në trotuar, pasi në disa vende aty janë parkuar mjetet. Pamjet e marra këtë mesdit, flasin qartë se vendet ku duhet të ecin lirshëm qytetarët janë parkuar me mjete. Si qytetar të ecësh në rrugët e Durrësit është një sfidë e vërtet, pa përmendur më pas dhe cilësinë e rrugëve.